duke qenë se keni një eksperiencë të gjatë në këtë fushë, keni ndonjë histori për të që u ka mbetur në mendje për histori të shpëtimit, themi ne, në rastet familjare apo në rastet një nga rastet më të ndjeshme, pavarësisht se drejtoria e shërbimit zjarfikës, ne kemi bërë një punë bindëse që me institucione diktatike, ku në vazhdimësi në çdo vit në bëjnë trajnimin e të gjithë punojësve të çerdheve, kopshave dhe shkollave. Kjo është gjë e mirë që të jenë. Kjo është gjë e mirë sepse çfarë ndodh? Vetë fëmijët gjatë trajnimeve që janë bërë nga sektori inspektim parandalimit dhe drejtoria e shërbimit zjarfikës në kryeqytet, to kanë transmetuar tek prindrit e tyre që ne duhet të mbajmë një fikse të zjarrit në banesë dhe një fikse të zjarrit në makinë. Rastin konkret e kemi pasur para disa vitesh që ishte një rast shumë i vështirë për shërbimin tonë, kur një fëmijë me kompjuter ishte lënë nga prindrit brenda në banesë dhe duke punuar me laptopin e tij, mbi nxeja e kishte zënë gjumi dhe mbi nxeja e vet laptopit poshtë në batanie, vet elektromotori i saj kishte bërë ndezjen e batanies, duke zhvilluar vatrën e zjarrit. Jemi njoftuar më njëherë nga vet komshit sepse kanë pasur shfaqje të rënies së tymit. Djali ka ndjer nxehtësinë e batanies dhe ka dalë nga banesa. Ka qenë një rast shumë i vështirë, po që nuk patëm probleme në humbjen e jetës së vetë fëmijës. Shërbimi zjarfikës ka ndërhyrë në kohë, duke bërë shuarin e zjarrit, pra është dhe ajo që thash më sipër. Duhet kemi. Nuk na shkonte mendja ndonjëherë që në një mbi nxeja laptopit marrin batania flak. Dhe atë që thash më sipër, duhet të jenë standardet të komunitetit evropian. Që të jenë të sigurta, mos kemi shfaqje të rënies së zjarrit. Sepse nëse ne jemi të kujdesshëm, shërbimi zjarfikës ka detyrimin ligjor për t'u gjendur çdo qytetari për mbrojtjen e jetës dhe të pronës. Por ne vetë duhet jemi të vetëdijshëm, duke qenë të kujdesshëm që mos na krijojnë situata për të nesërmen.